Hillary Clinton vazhdon të kryesojnë dhe rivalit republikan Donald Trump, por pas masakrës ndodhur në klubin e homoseksualve në Florida, duket se multimiliarderi është përmirësuar në shifra. Dy kandidatët u përplasën me deklarata pas kësaj ngjarje që rindezi debatin për armët në Shtetet e Bashkuara dhe sipas sondazhit të fundit të agjencisë Reuters, Clinton kryeson me 10.7 pikë kundrejt Trump. Një javë përpara sulmit ajo kryesonte me 14.3 pikë. Trump premtoi se nëse do të zgjidhet president do të ndalojë emigrantët nga çdo vend që ka një histori terrorizmi kundër Amerikës dhe aleatëve të saj, ndërsa kërkoi që marrja e armëve të bëhet më e vështirë për personat e dyshuar si terroristë. 45% e amerikanëve mbështesin idenë e Trump për të ndaluar emigracionin e muslimanëve, krahasuar me fillimin e muajit, ku shifra ishte 41.9%. Sipas sondazhit, 45.5% e votuesve amerikan mbështesin ish sekretaren e shtetit, ndërsa 34.8% Trump. 19.7% e votuesve nuk mbështesin asnjë nga kandidatët.